La dy fëmijë tim, ah, zbërë kështu, motivi trisht, përse buri vrau gruan para pak minutash. Kanë dalë pamjet nga vendi ku ndodhi sot ngjarja e rëndë në Vlorë. Një tjetër gruaja që i merret jeta nga duart e bashkëshortit. Mësohet se autori i ngjarjes është Lavdosh Sulo. Burimet kanë thënë pas ngjarjes se ai ka lajmëruar vet policinë e cila më pas e ka arrestuar atë. Viktima është Laureta Sulo, 44 vjeç. Nga mediat kanë dalë pamjet e para të banesës në fshatin Babis në qytetin e Vlorës ku buri masakroi gruan me sëpatë dhe thik pas një debati në familje. Çifti Sulo kanë dy fëmijë, një djalë dhe një vajzë, ndërsa shkak i konflikteve të shpeshta që çuan deri në vrasjen e gruas nga të dhënat e para mësohet se ka qenë xhelozia.